është evidentë që më trembësh narkoza. Po këtë e bre me narkoza, bre me narkoza, doktor. Me narkoz totale, sigurisht, po. Por që nuk besoj se do futem për diçka që zotaj kisha të shumë të rëndësishme. Ja, po shumë disa foto tani, qirjeta para dhe qirjeta pas. Qirjeta para e rëson dhe qirjeta pas e rëson. Pra qirjeta me gjoksët ma dhe qirjeta... Një vit për para. Para apo pas, dhe të thuash, para apo pas operacionit? Para operacionit. Para, po këtu? Para operacionit, për marë. Ledjo këtu janë gjitha para? Para. Ledjo, kemi do një gjitha pas? Ska mas një foto pas. Jo, pas nuk ka, është qilita vetur që nga. Ah, po, dako, një regull. Në regull, dako. Jam rezervuar këshu. Tu jemi pas, tu jemi pas. Jam rezervuar të ashtë pas, nuk kam bërë foto akoma këshu profesionale. E qiljet, më thuaj të vërtetën, kur e pe për e të fundi gjokësin tënd, tre muaj për para, apo jo? E kam ruajtur një foto, në fakt, që ta kemë kujtim, po. A të erdi keqë pondashe për ti? Jo, fare. Fare? Fare. Shpëtove, o? Shpëtove. Dhe them që se kam bërë në qikëm për para, Biles, po që hajtë ndosha mërë dhe më mbarë kështu dhe mbas lindjes djalit. Pas Fernandos? Pas Fernandos, tim. E qiljet, si e priti partneri ju të këtë gjë? Jo, ka fjanën këtë, si e priti? Shumë mirë. Mirë? Shumë shumë mirë. Nuk u mërzit? Jo. Qiku do për gjasht ajo. Dekord. Sigurisht të qiljet, si që mund të kuptoni të gjithë sënë të zdo flasin fare për fare. Oke. Fare. Shumë mirë.